S'po kam qef mo me figuru unë aty. E marrë vesh. Vetëm qoftë se e bëjmë, s'është problem, po duhet me fol me ata të Google-it, që ta heqin YouTube-in komplet, mos ekzistoj. Atëherë nuk do ekzistosh të tjetë. E, po seriozisht e kam, si më të buaj gare për një me. Pa, vallai me thonë drejtën, unë jam ka të foli edhe unë seriozisht. Do flas me këto të YouTube-it, me, Po, të më thënë, apo e pyet, apo e pyet Google-in. Albanin, po ti mos më bën ai gare. E po tashi, unë jam më serioz se sa duhet. Asnjëherë s'm ka marrë seriozisht, si ka mundësi? Unë nuk e di do të thënë. Edhe aty ku isha gjithmonë këtë gjë thoshin. Çka Ore thosh? kur flet ti seriozisht? Unë i thosha gjithkohë seriozisht flas. Po s'kupton ju, nuk është problemi im. Po dhe unë s'po kuptoj qash mirë. Po jo, po unë ta thash mos po prek, isha diçka për që ato. Jo, më nuk prekem fare unë. E di pse nuk prekem? Ha. Sepse, duke qenë.